Një video shokuese ka publikuar në numrin e së dielës Gazeta Tovima, në të cilën duket qartë vrasja e një të burgosur i shqiptar në burgun famkeq të Korridalos. Video mban datën 14 janar të këtij viti. Kamerat e sigurisë regjistrojnë momentin kur dy të burgosur të armatosur me thikë artizanale ndjekin në korridoret e burgut viktimën, duke qelluar disa herë me thikë në mënyrë të pandalshme. Pamjet përshkruajnë kaosin dhe mungesën e ligjit në këtë burg, i cili është në qendër të vëmendjes së drejtësisë greke për vite me radhë, por deri së fundmi nuk ishin bërë hapa për përballimin e veprimtarisë së grupeve të ndryshme mafioze të burgosurve që shpeshherë bashkëpunojnë me gardianët apo avokatët e tyre jashtë këtij institucioni. Njëri prej dy autorëve të krimit në video është i akuzuar për vrasjen e avokatit Zafiropulos disa muaj më parë në Athinë dhe pa ju dridhur dora, qëllojnë disa herë me thikë derisa vrasin në një lum gjaku Arbër Bakun, personin që urdhëroi vrasjen e avokatit të njohur. Viktima fillimisht ndodhej në burgun e Domokos dhe ishte sjella të ditë në Korridalo për të gjykuar në sallën e gjyqit brenda burgut. Gazeta ka një artikull të plot që shpjegon se çfarë ndodh me mafien shqiptare brenda këtij institucioni, çfarë po ndodh me dy avokatët që u arrestuan disa ditë më parë dhe që kanë lidhje me ta, kush është Arbër Baku i cili u vra në janar të këtij viti dhe çfarë ndodh me kontratat e vdekjes që në shumicën e rasteve nënshkruhen në këtë burg. Ndërkohë, Ministria e Drejtësisë akuzon Gazetën në fjalë se me publikimin e videos ndikon në procesin e timor që është në zhvillim dhe që orienton në opinionin publik. Vlen të përmendet se në burgun në fjalë që mediat greke e krahasojnë me burgje në Kolumbi apo Meksik, gjatë vitit 2018 deri në janar të këtij viti janë regjistruar 10 përleshje të përgjakshme mes të burgosurve. Ka pasur 10 të lënduar, ndërsa 26 të burgosur kanë humbur jetën për arsye të ndryshme. Për Top Channel, Selanik, Aleksandër Marku.